Zëdhënësi i Bashkimit Evropian për Politikë të Jashtme dhe Siguri Peter Stano në konferencë për shtyp njoftoi se institucionet evropiane ende nuk e kanë marrë raportin përfundimtar të përgatitur nga autoritetet kosovare për sulmin terrorist të paramilitarëve serb në banjë së Zvezanit në pjesën veriore të Kosovës shtatorin e vitit të kaluar. Fillimisht hetimi duhet të bëhet nga autoritetet kosovare. Nëse i referojnë incidentit të 24 shtatorit në Banjsk, kjo është diçka që ka ndodhur në territorin e Kosovës dhe autoritetet kosovare janë përgjegjëse për hetimin dhe ofrimin e një raporti të plot hetimor. Kjo nuk ka ndodhur ende, kështu që nuk mund të vazhdojmë pa patur rezultatet e hetimit, deklaroi Stano. Menjëherë pas sulmit në ditët, javët dhe muajt që pasuan, ne e bëm të qartë qëndrimin ton dhe presim si nga Kosova dhe nga Serbia, kur është fjala edhe për pjesëmarrjen dhe mbështetjen e mundshme për këtë sulm të tmerrshëm, e gjithë kjo do të duhet të ishte pjesë e hetimit, gjetjet e të cilit shpresojmë se do të përfshihen në raportin përfundimtar, deklaroi zëdhënësi Bashkimit Evropian. Qeveria e Kosovës pretendon se tashmë u kanë ofruar institucioneve evropiane prova dhe dëshmi të mjaftueshme për përfshirjen e Serbisë në sulmin terrorist të 24 shtatorit në veriun e banuar me shumë serbe në udhëheqjen e ish-kryetarit të listës serbe, forca më e madhe e serbëve të Kosovës, Milan Radojçić, përse asnjë lëvizje nuk është bërë në këtë drejtim. Kujtojmë se ekzekutivi kosovar ka akuzuar vazhdimisht edhe prokurorin speciale të Kosovës për mosngritje të akt akuzave për paramilitarët serb në veri të vendit, duke fajsuar gjithashtu autoritetet kosovare të drejtësisë për mungesë të raportit zyrtar të hartuar nga organet kompetente për inkursionin terrorist në mënyrë që përgjegjësit të vijnë para drejtësisë.